Rivaksinimi është në pikun e ti me fluksi më të madhë, të cilat janë ditët nga data 29 prill e deri në ditën e sotme të 1 majit, aty ku populata do të ketë numrin më të madhë të vaksinimit. Këtë të shtunë, pranë qendrës të vaksinimit në Pogradec, është parë një dyndje e madhe nga ana e banorëve, jo vetëm nga ky qytet, por të ardhurë edhe nga Erseka si dhe qytetarë të tjerë që po vaksinoheshin, ndërkohë që do të udhëtonin drejt shtetave të huaja. Edhe gjithë periudhën e vaksinës e kam kaluar në Ersek. Pse zgjodhët që vaksinimi ta kryeni në Pogradec? E po kështu e mendua më mirë. E ishte ende më afër, unë jam 78. Pas dozës së parë, a keni pas probleme? Jo, s'kem patur asnjë problem. Si ndiheni sot që keni bërë vaksinën? Jemi ndier shumë mirë. S'kem patur problem. Jo, asnjë efekt fare s'kam patur. Sa vjeç jeni? 64. Ku bana? Këtu në Pogradec. Me dozën e parë keni patur problem? Jo, asgjë. Po sot si ndiheni që keni bërë vaksinën? Asgjë. Mendon se do të jeni më mirë? Po. Po e di unë. E ke kaluar Covidin? Jo. Drejtoresha e qendrës shëndetësore në Pogradec, Silvana Bozda, na ka bërë me dije se vaksina e cila po përdoret në këtë dozë të dytë është Sinovac. Ku gjithashtu, ka pohuar se vaksinimi do të ndikoj pozitivisht edhe në turizm duke qënë se jemi para sezonit veror. Tani duke parë procesin e vaksinimit, i cili filloi me një herë, patëm një fluks të madh të banorëve, të cilët ishin të interesuar për të bërë dozën e parë të vaksinës, dhe aktualisht sot që po flasim, mund të kemi një rivaksinim, do të thotë dozën e dytë të vaksinës, rreth 350-400. Vaksinimi ndikon shumë pozitivisht. Disa ditë më përpara u krye edhe procesi vaksinimit të gjithë personelit të hotelerit turizëm të qytetit Pogradecit, duke parë dhe fluksin e madh dhe interesimin e vazhdueshëm të banorëve të Pogradecit për të bërë vaksinën, duke ndikur edhe lajmet e Ministrisë së Shëndetësisë që numri i pozitivitetit të virusit është ulur, them që ndikon shumë pozitivisht. Dhe besoj që do kemi një sezon turistik shumë të mbarë. Njësia vendore kujdesit shëndetësor në Pogradec na bën me dije se numri të infektuarve është në rënje dhe se interesi popullatës për vaksinim është drejt rritjes.